Variablat në Python. Një variabël është një emër që përdoret për të ruajtur një vlerë të caktuar në memorien kompjuterike. Për të krijuar një variabël ne përdorim këtë sintaks: emrin e variablës, simbolin e barazimit dhe vlerën e variablës. Për shembull, emri i firmës barazi Programim Shqip. Vlera Programim Shqip është ruajtur tashmë në memorien kompjuterike dhe mund të aksesohet nëpërmjet variablës emri i firmës. Pra nëse brenda një funksioni print ne vendosim si argument variablën ton, në ekran do të na shfaqet vlera e variablës ton, pra stringu Programim Shqip. Arsyeja është sepse interpreteri i Pythonit kërkon vlerën e variablës emri firmës në memorie dhe vlera Programim Shqip del si rezultat. Variablat përdoren gjithashtu për të kryer manipulime të ndryshme. Manipulim do të thotë të luajmë me vlerën e variablës tonë. Pra për shembull, ne mund ta ndryshojmë vlerën e saj duke inicializuar një vlerë tjetër, për shembull Microsoft. Gjithashtu ne mund të ruajmë edhe numra ose shprehje matematikore brenda variablave tona, mund t'i printojmë në ekran ose mund të kryejmë manipulime të ndryshme, si për shembull veprime aritmetike. Emrat e përshtatshëm për variablat. Siç e shikoni në shembujt që dham, në emrat e variablave nuk kemi përdorur space ose simbole të ndryshme, përveç se simbolit vis poshtë. Arsyeja është sepse nuk lejohen dhe po ta bëni diçka të tillë, kodi juaj nuk do të mund të interpretohet. Ka dy stile që mund të përdoren për shkrimin e saktë të variablave. Stili i parë quhet stili Camel case dhe thotë se çdo fjalë duhet të jetë me shkronja të vogla, përveç shkronjës së parë të çdo fjale që vjen pas fjalës së parë. Stili i dytë quhet snake case dhe thotë se çdo fjalë duhet të jetë përsëri me shkronja të vogla, por nëse variabla konsiston në më shumë se një fjalë, atëherë fjalët duhet të ndahen me simbolin vis poshtë. Për sa i përket përdorimit të numrave në emrat e variablave, nuk lejohet që numrat të vendosen në fillim të variablës tonë, por pas fillimit nuk ka ndonjë problem. E rëndësishme është të vendosni emra variablash të thjeshta dhe të sakta, në mënyrë që programuesit e tjerë që punojnë me ju ta kuptojnë më lehtë funksionin e variablave që janë krijuar në program. Na suportoni për më shumë video në vazhdim.